Luiz Ejlli acarohet si rallëherë në live-in e tij, sepse arsyeja është kur I flasim për Kiara Titon, unë sa kam valixhen që të marr kudo në vete, aq e ti, dhe mos më flasësh mua për gjëra të tjera. Ndërkohë edhe njëherë tjetër Luiz Ejlli ka treguar se ai që mundohet të flasë keq për Kiara Titon, sigurisht që e ka një mesazh dhe një koment pikant për të. Ndër të tjera mund të themi se Luiz Ejlli është ai aty pranë të gjithëve, I cili pa diskutim që ka treguar edhe njëherë tjetër dashurinë që ka për Kiara Titon.